Mirë se u kthyet në program, vazhdojmë të qëndrojmë bashkë në shtëpinë tonë dhe do flasim tani për një tematikë e cila është shumë e rëndësishme, sidomos për ne prindërit që duhet kujdesemi shumë për shëndetin e fëmijëve, qoftë edhe të dhëmbëve. Në fakt është vërtet shumë e rëndësishme që ne ja na shkalojmë. Higjiena orale është shumë e rëndësishme absolutisht edhe është diçka që jo vetëm duhet kujdesemi, por duhet edhe t'ia fusim në gjak, le të themi kështu, t'i mësojmë fëmijët për rëndësinë e këtij kujdesi që do t'i shoqërojë dhe duhet t'i shoqërojë gjatë gjithë jetës. Edhe shpresoj shumë që ky moment të jetë edhe një lloj këmbane dhe alarmi për të gjithë prindrit që shpesh i neglizhojnë se nuk kanë kohë. Tani unë jam duke i thënë këto fjalë, por ndërkohë nuk kam shkuar akoma për tim birçit i vë aparatin. Ja, avash, po gjithsesi, është shumë e rëndësishme me thënë të drejtën që të kemi pikërisht të kujdes, edhe e ftuara e radhës do të na udhëzojë jo vetëm ne, por edhe juve që na ndiqni në këto momente, pikërisht se çfarë duhet kemi parasysh kur duhet fillojmë, si duhet jenë këto vizitat e dentisti për ta bërë sa më pak traumatike, se kam përshtypjen prindrit nga një sistem i vjetër i dentistrisë, nëse pyet dentistis, wow, bobo. Kemi pasur ato dentistët në shkollë që ndoshta nuk kanë qenë me ato pistat, pincat që kanë qenë pak me të vërtetë të dhunshëm, ato mbushjet kështu me atë gjën gri që kemi pasur nuk e di për sa vite. Megjithatë gjërat kanë ndryshuar shumë dhe kjo është një gjë pozitive. Do kemi një insert tani, në më pas do të kthehemi sërish në studio për të vjuar apo t'ju dhënë gjitha këto këshilla, por i fusim pak në temë duke ndjekur insertin. Specialistët tregojnë se problemet e shumta shëndetësore vijnë si pasojë e higjienës së dobët orale. Kujdesi për dhëmbët duhet të fillojë qysh në hapat e parë të jetës dhe jo më vonë se me daljen e dhëmbëve të parë. Prindrit luajnë një rol të rëndësishëm në mbrojtjen e dhëmbëve të fëmijëve. E këshillueshme është që prindrit të konsultohen me një dentist jo më vonë se mosha 2 deri në 3 vjeç. Larja e dhëmbëve me furçë 2 herë në ditë në mëngjes dhe para gjumit është shumë e nevojshme. Gjithashtu që të ndërpritet zakoni mbajtjes në gojë të biberonit para moshës 3 vjeçare, pasi mund të dëmtojë nofullën e fëmijës. Ushqimi i duhur është padyshim vendimtar për shëndetin e mirë oral dhe në të njëjtën kohë për shëndetin e përgjithshëm të fëmijës. Ekziston një numër i madh ushqimesh dhe lëngjesh të cilat janë të dobishme për dhëmbët dhe mishrat e dhëmbëve të fëmijës. Produktet e bulmetit janë burimet e jashtëzakonshme të kalciumit dhe fosforit që ndihmojnë në forcimin e dhëmbëve. Vitamina C është një tjetër burim thelbësor për shëndetin e mirë oral. Portokalli, mandarina, lule shtrydhet, brokoli, speci jeshil dhe speci i kuq. Kontrolli i rregullt te dentisti, përdorimi i ushqimit të shëndetshëm, si dhe një higjienë e rregullt te gojës shërbejnë për një buzëqeshje të bukur dhe të shëndetshme gjatë gjithë jetës. Mirë, do të prezentojmë tani një mjekë stomatologe, pedagoge pranë Universitetit Mjekësisë, në Fakultetin e Mjekësisë Dentare, e specializuar në dentistrin pediatrike edhe... Periodontin. Po, si? Pero? Jo, pedo. Jo, pero, pedo. Pedo dentin. E, pra, pedo. Janë të terma të cilat janë vërtet... Po, është trajnuar për dentistrin infantile dhe sedacionin koshien pranë Universitetit La Sapienza në Rom. Mirë se erdhe ama mi në... Mirë më njësë ama. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Dentiste ka shkinga nuk kam parë, si kem parë gjithmonë me për parëse. Faleminderit, është një kënaqësi që ndodhem sot këtu në këtë emision kaq të këndshëm. Unë në fakt në fillim të programit thashë ti që kam një lidhje të veçantë me Amën. Po, e thash. Çfarë lidhje mund të kemi ne të dyja? Po, kam për. Ma thuaj ti, ha. Julka ka qenë ëmbëlsira e klasës tonë të gjimnazit. A, keni qenë një klasë bashkë? Julka kështu e qeshur e ëmbël e dashur. Ka ndryshuar shumë që atë kohë? Jo. Fatmirësisht nuk ka ndryshuar. Jesh janë bërë më kinga mi ama tani janë bërë. Patjetër që ka ndryshuar për mirë. Po në karakter vazhdo. Në karakter vazhdo të jetë prapë 18 vjeç. 18 vjeç. Pite pali vogël. Deri kthehemi tani kujdesit. Pse është kaq e rëndësishëm kujdesi dentar tek të veçlit tan? Atëherë, unë do ta nisja me atë termin që nuk e the dot. Pedodontia. E tha gabim. Unë thash gabim. Okay. Unë thash gabim. Po gjithsesi, çfarë është pedodontia? Pedodontia është një specializim në fushën e stomatologjisë që merret me kujdesin për fëmijët, ose dentisti pediatër për ta thënë më thjesht.
Dentisti pediatër sigurisht që merret me fëmijët që nga mosha 0 vjeç me shëndetin oral të jo vetëm me dhëmbët, me indet e buta, me formimet e nofullave, me gjitha problematikat që mund të ketë goja një fëmijë, deri në moshën 18 vjet që është edhe mosha e mbarimit të adoleshent, të pjesës pediatrike, të fëmijërisë, të pjesës pediatrike, po. Përveç asaj, merret me politika dhe me profilaksin kryesisht ndaj kariesit dhe sëmundjeve të shëndetit oral, sepse profilaksia është prap një deg mjaft e rëndësishme për të parandaluar kavitetet, sëmundjet e shëndetit oral dhe shumë gjëra të tjera që vinë si rjedhoj e tyra. Gjithashtu, merret edhe me një deg pak specifike të veçantë që janë fëmijët që kanë lindur me aftësi ndryshe ose aftësi të veçanta, mjeku pedodont është ai që kujdeset edhe për shëndetin oral të këtyre fëmijëve. Absolutisht. Pra dhamë një panoramë të përgjithshme të mjekut pedodont. Çfarë është pedodonti? Tanim, që janë të specializuar. Që janë të specializuar për këtë kategori, për këtë kategori moshe dhe për këtë lloj pacienti. Jam shumë dakord. Megjithatë, për nëna që janë duke na ndjekur apo papavallarë që janë duke na ndjekur këto momente, kur duhet të filloj të kemi vëmendje dhe kujdesin e madh ndaj dhëmbëve të fëmijëve tanë? Në çfarë moshe? Atëherë, ne kemi një shprehje që thotë që 1 vjeç është shumë herët, por 2 vjeç është shumë vonë. Që do të thotë që kujdesi për higjienën orale të fëmijës duhet të fillojë që me daljen e dhëmbit të parë. Dhëmbi i parë sigurisht del 4 muaj, 6 muaj, ka që dalin dhe 10 muaj, nuk është se janë të prera, është një afat kohor brenda të cilit është më se normale dalja e dhëmbëve të qumshit, por që në momentin që këto dhëmbë qumshi fillojnë të dalin në gojë, duhet që prindrit të fillojnë të kujdesen për higjienën e gojës. Çfarë duhet të bëjmë? Të vim te dentisti ta shohim kicin? Ja. Atëherë, po, do ishte shumë mirë, ajo që ne të gjithë pedodontët, po edhe mjekët, dentistët e tjerë e thonë shpesh, është që fëmijët vizitën e parë tek dentisti mos ta bëjnë atëherë kur kanë probleme, kur kanë dhimbje, kur vinë të enjtur, sepse është një vizitë traumatike në të tillë rast. Dhe nuk është mirë se edhe ajo që farmbetet në memorin e tyre është më pas një traumë dhe ata fmi kanë për dispozitën që gjithë jetën të kenë frikë për të shkuar të dentisti dhe kjo frikë do t'i bëjë pastaj që t'kenë edhe probleme më të mdha të gojës. Është mirë që fmiot vizitën e parë të dentisti ta bëjnë në kushte normale, pa patur asnjë lloj shqetësimi. Mjekët pedodont kanë klinikat pediatrike, dentare pediatrike, që janë të specializuara. Ambientet janë të arreduara në një formë të tillë që kanë ngjyra, lojra, e bëjnë ambientin të këndshëm për një fëmijë, duket si një lojë. Sigurisht dentisti pediatër, ai pedodonti gjatë specializimit të tij ka bërë edhe një ka studiuar edhe psikologjinë fëminore, kështu që di të komportohet me fëmijët, di të jetë i afruar me ta dhe ata të kenë një eksperiencë pozitive. Ka të bëjë shumë, domethënë, përgatitja psikologjike e fëmijës përpara se sa të vi tek dentisti. Shiko, unë jam i sigurt që pedodontët që kemi ne dhe mjekët dermatolog që kemi stomatolog që kemi ne janë jashtëzakonisht shumë të mirë. Ama unë fokusin e kësaj bisede e kam më shumë për prindrit që janë duke na ndjekur, sepse ndodh herë pas here që e kam të dëgjuar, e kam dëgjuar prindër që kur dalin dhëmbët e qumshtit, dhe mund të jenë me problematika, mund të kenë karies, mund të jenë të ngrënë etj etj, thonë ama se janë se do i bien. Janë dhëmbë që do i bien në skaj gjë, do ja mbajmë ato të tjera pastaj kur ti dalin. Tani më shumë e kam tek pjesa psikologjike dhe e kulturës së përgjithshme të kujdesit të dhëmbëve, tek prindrit se fëmia normalisht nuk do vi vet dhe nuk do doj kur të vi tek një specialist kur i dhem dhëmbi apo gjëra të tilla. Ti në eksperiencën tënde ke parë këtë që thashun? Shiko, ka dy faktorë që bëjnë të ketë kjo lloj mundësie në familje ose tek prindrit. E para, sepse prindi vet kur ka qenë i vogël mund të ketë pasur një eksperiencë traumatike tek dentisti dhe përpiqet që mos ia janë si ia japi fëmijës këtë lloj eksperiencë, ta ruaj fëmijën, ta ruaj vetëm kur ka shqetësime. Na ndodh shpesh që na marrin telefon që shiko se ka dhimbje dhëmbi, po çfarë t'i jap për ta qetësuar se nuk po e sjell në klinikë se ky nuk ri. Domethënë e paragjykojnë fëmijën përpara se sa fëmia vet të vinë në një klinikë dentare dhe që bën vakia ai ndihet shumë mirë dhe ri shumë herë më mirë nga sa mendon prindri. Nga ana tjetër është shumë e rëndësishme, është një mentalitet i gabuar që të thuash që këta janë dhëmbë qumshi do bien edhe nuk kanë asnjë lloj rëndësie.
Vërtet, ata janë dhëmbë qumshi, sigurisht që ata do bien, por ato janë baza për dhëmbët e rinj dhe dhëmbët e përhershëm që do vinë më pas. Sepse ai dhëmbë qumshi, në qoftë se fëmijës tënd i jep dhimbje një natë, dy natë, i prish cilësinë e jetës. Në qoftë se ai dhëmbë qumshi do infektohet, ai fëmijë mund të ketë një infeksion i cili mund të gjeneralizojë në indet e buta të gojës, mund të entet, mund të japi temperaturë, duke qenë fëmijët e vegjël nuk arrin ta lokalizojnë infeksionin për hapet në mënyrë sistemike, hypon temperatura dhe pastaj agravon situata akoma më tej. Ky infeksion në mënyrë lokale mund të dëmtojë dhëmbin e përhershëm që ndodhet poshtë dhëmbit të qumshit. Nga ana tjetër, jo, sigurisht që nuk është fare e thjesht, nuk është fare e thjesht. Nga ana tjetër, ky dhëmb qumshi nëse hiqet përpara kohe, jep pastaja paregullësi në vendosjen e dhëmbëve të përhershëm. Dalin kështu. Sepse dalin jashtë radhës si dhe pastaj fillojnë bivendosjet, fillojnë dhëmbët jo të vendosura në hark në mënyrë normale. Ka ana tjetër, ajo që është dhe më e rëndësishmja, këto dhëmbë, sidomos dhëmballët, vërtet dalin në moshë të vogël, në 2 vjeç, por ato do t'i mbeten fëmijës deri në moshën 12 vjeç. Dhe ai nuk mund të hajë dot, do detyrohet të hajë nga njëri krah, do të fillojnë problemet shqetësimet gastrointestinale, pra janë shumë më shumë problematika të cilat janë vërtet të rëndësishme dhe prandaj këto dhëmbë qumshi meritojnë vëmendje. Nuk është e tillë. Marrim këtë rastin. Unë kam parë shumë fëmijë që i kanë dhëmbët me krimba, pra i kanë të zinj, edhe i kanë të rafshuar. Po dhëmbët e qumshtit. Nëse është ky rasti që ndoshta edhe familjarët që kanë kemi një foto për shembull që po e shohim. Çfarë bëhet në këto raste? Tani. Se ti the që normalisht nuk mund të hiqen, po a mund të qëndrojmë ashtu? Prandaj këmbgulja më e madhe është që prindrit të vinë të sjellin fëmijët sapo shikojnë pikën më të vogël tek dhëmbët, sidomos tek dhëmbët e përparë. Sepse kariesi në këto mosha avancon shumë shpejt. Ai karies që ti më tregove, ato kavitete, janë kryesisht quhet kariesi i fëmirisë të hershme. Pra, vetë nga fjala fëmiria e hershme fillon në moshë shumë të vogël. Zakonisht kur fëmijët i sjellin në një gjendje e cila është e patrajtueshme, domethënë këta dhëmb kanë përfunduar që kanë mbetur vetëm rënjët dhe janë komplet të zeza, me teknikat e fundit që kanë hyrë sot, ajo çfarë ne bëjmë, çfarë unë bëj në klinikën time, është ozonoterapia. Ozonoterapia është një teknikë e re që është futur vitet e fundit. Ozoni është një gaz i cili bën një disinfektim të thellë të indeve të buta, të dhëmbëve dhe kariesi shkaktohet sigurisht edhe nga ushqimet e ëmbla, por edhe ka edhe etiogenez faktor bakterial, pra nga stafilokoku mutans është zbuluar tashmë. Po. Duke bërë këtë ozonin të këto dhëmb, ti arrin që deri diku të minimizosh agravimin më tej të situatës. Do vazhdojnë të qëndrojnë me këto dhëmbët kështu? Po, do vazhdojnë të qëndrojnë me dhëmbët kështu. Okej. Tani kemi rastet kur edhe mua më thënë drejtën më ka rastisur shumë që të shoh fëmijë, përfshirë ata të mit, që këtyre brezave u dalin shumë shtrëmbër më i motër këto dhëmbë. Çfarë kanë? Han një gjë gabim? Çfarë bëjmë ne? Që ca dalin, ca nuk dalin, ca mezi dalin. Ka vërë ti një lloj ndryshimi mes fëmijëve? Ndikojnë... Më përpara dhe tani a janë ushqimet, a është pak më tej ti që po thot Julka, mos ndikojnë edhe veset në këtë mes? Jo, mbajtja e biberonit ose e çuçit apo gishti? Sigurisht. Atëherë, që një ajo që fëtyra që dhëmbët të dalin shtrëmbër, që një prind shqetësohet dhe vjen dhe shikon fëmijën që i kanë dalë dhëmbët shtrëmbër. Është shumë e rëndësishme, se në ndodhë edhe e kundërta, ati dalin një dhëmbët dhe pastaj të bëhet 12-13 vjetës dhe pastaj s'ka problem se e qojmë i vëmë një aparat dhe i drejtojmë dhëmbët. Që të dalin dhëmbët shtrëmbër, ose dhëmbi është vërtet i pozicionuar gabim, por në rastet, më të shpeshta, janë nofullat të zhvillimi i nofullave, i cili nuk është korekt. Dhe mos zhvillimi korekt i nofullave sjell që mos ketë vend për daljen e këtyre dhëmbëve dhe ato të mbivendosen, të krijojnë rrotullime, mos jenë shumë në harmoni me njëri tjetrin. Në të tilla raste, sigurisht që ndikojnë veset. Veset janë gishti në gojë, biberoni, por sidomos mbajtja e objekteve të ndryshme në gojë, por sidomos gishti, i cili mbahet mbas moshës 4 vjeç, ndikon që qelza të ngjitet shumë lart dhe të ngushtohet harku dhe në një hark të tillë nuk ka vend për daljen e gjithë këtyre dhëmbëve. Sigurisht ndikon edhe gjenetika, edhe trashëgimia,
Në të tila raste, fëmijët duhet të sillen sa më shpejt tek mjeku pedodont, tek ortodonti që merret me drejtimin dhe me aparatet, sepse nuk mund të jetë vetëm një problem i drejtimit të dhëmbëve, por mund të ketë nevojë për aparate të cilat zgjerojnë nofullën, krijojnë vendin për të dalë këto dhëmbë ashtu siç duhet. Është pak më komplekse se nuk është kaq e thjeshtë. Nuk është kaq e thjeshtë. Shiko, edhe një gjë tjetër që kam patur gjithmonë pikpyetje dhe po përfitoj nga rasti me që të kam në studio, grafi të dhëmbëve, në çfarë moshe duhet fillojmë t'ja u bëjmë fëmijë? Atëherë, sot aparatet patjetër. Për fat mirë, sot aparatet e grafisë kanë evoluar dhe nuk janë më aparatet të cilat kanë një rezatim shumë të lartë. Po gjithsesi, për të ekspozuar një fëmijë kundrejt rrezeve X, do të ishte duhet vënë në peshore, është realisht e nevojshme apo jo. Përgjithsisht, mbas moshës 7-8 vjeç, kur është edhe periudha që ndrohen dhëmbët, këshillohet që të bëhet një panoramex, një grafi e madhe të gjithë kojës, për të parë nëse ky fëmijë ka dhëmbët pozicionuar mirë, ka ndonjë mungesë në dhëmb, sepse ka dhe fëmijë, siç po thot Julka, e preku pak më parë që kanë filluar të kenë anomali, po është e vërtet, po mungojnë, shpeshherë kanë mungesa dhëmbësh, kanë mungesat e dhëmbëve të dytë, po e vëmëre shumë shpesh këtë gjë tek fëmijët. Këto janë gjërat të cilat duhet parandaluar, duke bërë një panoramex të thjesht, ne shikojmë se si jemi me dhëmbët e përershëm. Po deri në 7 vjeç jo, nuk duhet. Deri në 7 vjeç vetëm nëse është shumë e nevojshme. Vetëm qoftë. Okej. Jo, një ekzaminim rutinë. Mbi 7 vjeç mund të futet si një ekzaminim rutinë për të krijuar një ide për ato çfarë na pret tek dhëmbët e përershëm. Tani ama, sigurisht që kemi fëmijë dhe dim që luajnë, lëndohen, bësojmë trauma në dhëmbë, në gojën e tyre. Çfarë duhet bëjë prindrit në këto raste? Kur i vjen fëmija surprizë i thotë, mami, mami. Jo, është duke qartë, duke ulëritur, po i ka po, mami, mami e thot ajo. Se babi nuk thonë asë njëherë me së drejtën. Është një pyetje shumë interesantë. Sigurisht, e para gjë që duhet bërë sa më shpejt, është të drejtohet sa më shpejt në klinikën dentare, sepse fëmija gjatë traumës mund këtë qarë edhe buzën, mund këtë dëmtuar indet e buta, por ne po flasim për dhëmbët, sidomos kur bëhet fjalë për dhëmbët hepërershëm, që sa po kanë dalë dhe kryesisht tendencën e kanë tek dhëmbët e parë, sepse rëzohen dhe thyen dhëmbët e parë. Ka disa lloje trauma, shpërgjithsisht janë fraktura, janë thyrje. Në qoftë se në rastin më të mirë është thyer vetëm kurora e dhëmbit, ajo mjekohet, sistemohet, mbushet dhe shpëtohet dhëmbi. Ka raste kur nuk kemi ç'të bëjmë, sepse ky dhëmb është thyer thellë në rënjë. Në të tilla raste merret një vendim ekstrem që mund të jetë heqja, sepse ka komplikacione me infeksione, me situata të tjera të pakëndshme më pas. Por unë do ndalesha tek një nga traumat më specifike dhe më të ralla, që ndodh shumë rallë, por ndodh, është një këshill që mbani mend se ku i dihet, ka raste kur nga goditjet, këto dhëmbët e rinj, dalin të tërë, si që janë, një trup. Si dalin? Dalin nga alveola, komplet dhëmbi, me gjithë rënjën, i gjithë dhëmbi, i pafyer. Del. Okej. Okay. Në të tillë rast, e marrim dhëmbët dhe ta ngjisim prapë. Në të tillë rast, nuk mund ta ngjisni ju, por në të tillë rast, kur shikoni që dhëmbi i ri ka dalë nga alveola i plot, i formuar siç është, këshilla është, ju lutem, merrni dhëmbin, vendoseni poshtë gjuhës të fëmijës. Të qëndroj, po, të qëndroj në bështymën e tij dhe çojeni sa më shpejt tek mjeku pedodont. Se jo kështu ne u po vendoja një dot me ujë. Formo jo, ha, absolutisht në ujë. Jo. Nëse fëmia nuk e mban dot poshtë gjuhës, sepse mund të ketë traumë, mund të ketë gjak rjedhje gjatë goditjes, atëherë sugjerohet në një gotë me qumësh. Wow. Mund të qëndroj deri në një orë, por kur është me rënjë, ja? Kur është i plot. O, ka dalë dhëmbi i plot. Nëse na ndodhi. Po, në klinikën dentare më të afërt. Vendoset pra, dhëmbi. Mund t'ia vendos dhëmbi. Vendoset dhëmbi përgjithsisht, të gjithë mjekët stomatologë dinë që kjo procedurë realizohet, vendoset për një herë dhëmbi në alveol dhe sigurisht imobilizohet, pastaj lidhet në mënyrë që ai mos lëvizi, fëmia do hajë ushqime të buta e gjëra të tilla dhe ka një sukses goxha të lartë ky riimplantimi i dhëmbit. Shumë interesante. Jemi drejt fundit dhe unë kam dhe një pyetje tjetër nëse më lejoni, sepse jemi tek pjesa e ruajtjes së dhëmbëve. E përmendëm pak më përpara dhe madje jashtë kamerave po flisnim me Julkën për si lapri tani. Silanimin e dhëmbëve. Që edhe Julka më thejau ka bërë, edhe unë ja kam bërë ti me bie, dhe është një procedurë me sa kuptoj shumë e rëndësishme.
Atëherë, siç u thash, prapë pedodontët merren edhe me profilaksin. Silanimet dhe fluorizimet së bashku me silanimet hynë në profilaksin e dhëmbëve, në mbrojtje në tyre që mos dëmtohen. Silanimet janë preparate rezinoze me konsistencë rezine, të cilat kur vendosen tek dhëmbët lëshojnë jonet e florit dhe ndihmojnë zmaltin e dhëmbit për të mos krijuar kavitete, për të mos u prishur. Kur duhet i silanojmë dhëmbët? Duhet i silanojmë dhëmbët që dalin dhëmbët e rinj, të sapo dal, sigurisht gjashtat, dhëmballët, të cilat dalin të parat, sidomos kur kemi në një gojë e cila ka kavitete karioze tek dhëmbët e qumshit, sapo dalin këto gjashta, sapo duken ato të ngritura dhe të thelluara të para të dhëmballëve, tek ato fisura, tek ato të thelluara që ka, aty vendoset pikërisht silanti dhe ndihmon që mos krijohet karjesi në atë zonë dhe mos ti kemi sa më të shëndetshme këto dhëmb. Për sa kohë mund ta ruajnë dhëmbin? Silantet. Po tani nëse juve bëni një vizitë të rregullt tek dentisti çdo 6 muaj, ai e çekon dhe shikon nëse ka rënë silanti e vendos prapë ruan e mbron dhëmbin. Sa rrin 6 muaj? Silantet rrin edhe më shumë se sa 6 muaj thjesht, ato janë piqen me llampën e polimerizimit, vendosen në mënyrë pa permanente. Pse ti ke kaluar, po unë kam çik të freskët. Kurse fluorizimi, që është prapë shumë i rëndësishëm, sidomos për popullatën shqiptare, jemi një popullatë e cila vuan nga mungesa e fluorit në ujin e pishëm. Jemi një popullatë e cila ka nevojë për fluor. Çfarë bën fluori? Fluori nxit mineralizimin e dhëmbëve, mbron zmaltin nga kavitetet karioze dhe fluorizimin e theksoj dhe ritheksoj, fluorizime sa më shumë për fëmijët. Qoftë dhëmbët e qumshit, qoftë dhëmbët e përreshme, ka fluorizime që bëhen në shtëpi me pastat e dhëmbëve të fëmijëve nga 0 deri në 4 vjeç që janë të pasura me fluor, lajnë dhëmbët në darg dhe nuk shplahen. Ta theksojmë edhe këtë gjë, ja u them shumë shpesh edhe nënave, pastat e dhëmbëve që janë nga 0 deri në 4 vjeç janë pa shplarje. Lajnë dhëmbët në darg dhe qëndron pasta në gojë gjithë natën dhe jep fluorizim. E kemi për gabim. E po, mos t'i themi të tëra. Kemi për gabim. Ama, faleminderit shumë që ishe sot në program. Faleminderit juve. Na hapë horizonte të reja dhe shpresojmë shumë që të gjithë prindrit të ndërgjegjësohen se sa i rëndësishëm është një shëndet oral i mirë tek të vegjëlit e tyre dhe tek ata vetë, po sidomos tek të vegjëlit. Faleminderit shumë. Shkojmë në publicitet dhe rikthehemi vetëm pas pak.